të parlamentit shqiptar, duke bërë më pas, pra duke kërkuar vazhdimisht që të mos hyj dhe të dalë askush, por që në momentin që kanë ndërhyrë policia e shtetit, është krijuar mundësia që makinat të dalin, por që ndaj punojësve të policisë së shtetit, ndaj pra ministrave dhe makinave që dalin është pra qelluar me vezë nga ana e protestuesve. Vazhdojnë thirrjet ndërkohë përmes kësaj proteste, përveç qëllimit me vezë të makinave të deputetëve. Osman, janë bllokuar të gjitha hyrjet, se shikojmë grupe njerëzish në të gjitha hyrjet e mundshme drejt Kuvendit të Shqipërisë. Osman, më dëgjon? Policia është Në distancë ata janë duke vrapuar për tek hyrja kryesore e parlamentit, teksa ndodhen këtu protestuesit dhe që janë duke bërë thirrjet parlamenti krimit. Pra janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilat janë duke u afruar dhe duke marrë, pra duke mbritur edhe ata tek parlamenti i Republikës së Shqipërisë. Pra janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilat duket se do të marrin kontrollin e situatës. Pra janë duke protestuesit duke hedhur ujë në drejtim të tyre, duke cilësuar këtë si një akt të turpshëm nga ana e tyre. Pra është bërë kjo ndërhyrje e policisë së shtetit ndaj protestuesve që të mund të hapnin rrugën në mënyrë të tillë që të kalonin ministrat dhe të dilin me makinat e tyre, por kemi parë në pamjet e drejt për drejta se si ndaj makinave të ministrave janë hedhur vezë nga ana e protestuesve. Ndërsa janë duke mbritur ende forcat e ndërhyrjes së shpejtë në vendngjarje.